Koji sërish falje, zotri Merovci, nga se do kemi dhe një deklarat po në këto raste, deklaratën e presidentës Kosovës, Vjosa Osmani, si dhe të kryeministrit Albin Kurti. Sot përkujtojmë presidentin historik të Republikës së Kosovës, presidentin Ibrahim Rugova, atin themeltar dhe arkitektin e pavarësisë së vendit tonë, njeriun i cili ja kushtoi çdo ditë të jetës së tij, lirisë dhe pavarësisë së vendit dhe punoi në radhë të parë bashkë me popullin e Kosovës e në radhë të dytë bashkë me aleatët tonë në mënyrë që sot ta gëzojmë këtë të vërtet pas shumë e shumë sakrificash të popullit tonë. Presidenti Rugova arriti që në një kohë jashtëzakonisht të vështirë për popullin tonë të ndërtoj aleancat të cilat edhe sot i duhen Kosovës, prandaj sot e përjet, do t'i ruajmë këto aleancat të cilat do t'na ndihmojmë që të ecim për para drejt realizimit të plot të vizionit të presidentit historik për një Kosovë të pavarur, sovrane të integruar në BE e në NATO dhe në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I përjetshëm qoftë kujtimi për të. Bashkë me presidentin e Republikës Kosovës, shkëlqësinë e saj, zonjën Vjosa Osmani Sadriu, dhe me kolegë të tjerë nga institucionet e shtetit, vendosëm lule të freskëta tek varri i presidentit Ibrahim Rugova, i cili është edhe presidenti i parë i Republikës së Kosovës, kur Republika ishte Republikë për rezistencë ndaj okupimit dhe apartheidit të Serbisë në Kosovë, por edhe presidenti i parë i Kosovës çliruar. Sot në 18 vjetorin e ndarjes së tij nga jeta, e kujtojmë për rolin dhe kontributin në ndërkombëtarizimin e çështjes së Kosovës dhe në kombëtarizimin e rezistencës civile. Si shkrimtar shqiptar dhe si kritik letrar, presidenti historik Ibrahim Rugova e kupton të si rrau kusht tjetër ndërlidhjen e përfaqësimit politik me kulturën popullore. Dhe kjo ishte tete vlefshme për rezistencën paqësore gjatë viteve të 90-ta. U pret në paqe edhe i qetë. Thank you.